30 vite burg janë ngërkuar nga SPAK për Gjuliano Hoxhën dhe 12 vite për Euglen Halilin. Dy të pandehurit akuzohen për vrasjen e Emiliano Ramazanit dhe Regis Runajt, ngjarje këto të ndodhura në harkun kohor të 10 ditëve. Ramazani u vra me 20 korrik 2020 në lagjen 28 nëntori, ndërsa Regis Runaj më datë 29 korrik 2020 në afërsi të varrezave të qytetit të Elbasanit. Gjatë relatimit të pretensës, prokurorie posaçme sqaroi se emrin e Euglen Halilit e zbuloi nga deklaratat e një personi, ndërsa më pas vet Halili ka rrëfyer se porosin për të kryer dy krimet i ka marrë nga Erjon Alibej. Ai sqaroi se në atë periudhë Gjuliano Hoxha ishte në kushte të vështira ekonomike dhe se i duheshin para. Erjon Alibej e ka kontaktuar Hoxhën për të vëzhguar Emiliano Ramazanin dhe më pas do ta ekzekutonin. Bashkëpunëtori tregon se fillimisht Alibej i ka dhënë Gjuliano Hoxhës 5000 euro dhe një celular të kriptuar për të komunikuar. Gjatë kohës së vëzhgimit të lëvizjeve së Ramazanit, ai u kishte dhënë edhe shumë të tjera parash. Sipas prokurorisë, Euglen Halili dhe Gjuliano Hoxha nuk kishin dijeni që për të kryer ekzekutimin ishte kontaktuar edhe Nureddin Dumani. Sipas Halilit, Gjuliano Hoxha ka marrë nga Erjon Alibej një listë me emra personash që duhet të vriteshin. Ai kërkonte të vriste Emiliano Ramazanin, pasi kishte qenë në rolin e vëzhguesit në atë që njihej si masakra e Bradasheshit në dhjetor të vitit 2018. Në atë ngjarje u vran vëllai, xhaxhai dhe një mik i familjes Erjon Alibejt. Halili ka shpjeguar se ai s'e ka takuar asnjëherë Erjon Alibejn dhe as nuk ka folur, pasi ai komunikonte vetëm me Gjulianën. Sipas prokurorisë, Erjon Alibej një ditë pas vrasjes së Emiliano Ramazanit i ka dërguar një mesazh vëllait të viktimës, duke i shprehur atij ngushëllime dhe duke i thënë se kuptonte dhimbjen e tij, pasi dhe atij i kishin vrarë vëllain. Madje i ka thënë se ai nuk kishte asnjë lidhje me ngjarjen. Pas vrasjes së Ramazanit, Erjon Alibej u kishte lënë Halilit dhe Gjulianës ultimatum që brenda një jave duhet të vritej edhe Regis Runaj. Për këtë të fundit duhet ta vrisnin me thikë. Sipas SPAK, Halili e ka goditur 27 herë me thikë të riun, duke i shkaktuar vdekjen, dhe më pas është larguar nga vendi i krimit me ndihmën e Gjuliano Hoxhës.